Një ngjarje rënd ka tronditur fshatin Domgjan të komunës Fan në Mirdit, ku një çift bashkëshortësh janë gjetur të vdekur në ambientet e banesës së tyre. Viktimat janë Marta Biba, 47 vjeç, dhe Mark Biba. Sipas policisë, mësohet se autori i krimit të dy fisht mund të ketë qenë bashkëshorti, i cili më parë ka vrarë gruan e vet dhe më pas është vetvarur. Nga raportimet e para bëhet me dije se gruaja është gjetur e pajetën në shtrat, ndërsa burri i varur në një pemë. Pran trupit të gruas është gjetur edhe një thikë e cila mendohet se është përdorur nga Mark Biba për të kryer krimin duke e goditur gruan në qafë. Shkaku që detyroi bashkëshortin të kryejë krimin dyshohet se ka qenë xhelozia ndaj bashkëshortes. Sipas policisë bëhet me dije se çifti Biba jetonin në qytetin e Durrësit dhe se Mark Biba e dërgoi gruan në Dibër vetëm për ta vrarë. Ka qenë fshinjet ata të cilët kanë raportuar në polici për dy viktima të një familje. Policia menjëherë mbërriti në vendin e ngjarjes dhe po punon për të zbardhur më tej shkaqjet e kësaj ngjarje të rënd, duke marrë në pyetje edhe banorët e zonës për rreth.